Të nderuar miq e dashamirë të emisionit Target, mirëmbrëma. Derisa institucionet e vendit po përgatiten për festimin e 10 vjetorit të pavarësisë, Universiteti i Prishtinës sot shënon 48 vjetorin e themelimit të tij. Në historinë e re të Kosovës, çdo zhvillim krucial për vendin ka qenë ndërlidhur drejt për drejt ose tërthorazi me Universitetin e Prishtinës, përkatësisht me studentët dhe profesorët e tij. Sonte për historikun e këtij universiteti, por edhe për festën e pavarësisë do të diskutojmë me Bujar Dugullin, profesor universitar në Departamentin e Historisë, dekan njëherët i Fakultetit Filozofik. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Po ashtu kam të ftuar edhe Edmond Hajrizin, profesor doktor, po ashtu rektor në Universitetin UBT. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Po ashtu profesorin e nderuar Muhamet Mala, profesor i historisë në UP. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma. Po ashtu dhe Dashamir Berzullin, profesor në Departamentin e Psikologjisë. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Atëherë, do filloja me ju, zoti Dugulli, sot është 48 vjetori i themelimit të Universitetit Prishtinës. Dihet se ju keni qenë në situata të ndryshme, në periudha të ndryshme, një ndër protagonistët, si themi kështu, të zhvillimeve që kanë ndikuar jo vetëm në universitetin, por edhe zhvillimet e gjithëmbashme shoqërore dhe politike. Çfarë simbolike ka kjo datë për ju dhe për universitetin? Po, faktikisht Kosova para se ta kishte universitetin ishte në një gjendje jo të mirë, jo të favorshme, siç dihet të çdo popull. Kur ngritet vetdia kombëtare, ajo vetdia kombëtare bëhet përmes arsimit, edukimit, kulturës, atëherë mund të pritet, shpresohet për çështje për zhvillime tjera që faktikisht me të drejtë edhe populli i Kosovës i ka kërkuar gjatë historisë. Zhvillimet që ndodhen në vitin 1968, demonstratat e njohura të studentëve të rinisë të Kosovës, për dhe presioni i madh që u bën atë kohë për të drejtat e shqiptarëve në Jugosllavi, kundër kërkesat e protestuesve, demonstruesve të asaj kohe ishin edhe kërkesa për që Kosova të ketë universitetin e vet, të ketë simbolit, të lejohet përdorimi i simbolit, flamurit, po edhe kërkesat për avancimin politik të çështjes Kosovës, siç ishte kërkesa për Republikën e Kosovës. Dhe pas atij presioni, sistemi atëherë shumë jugoslav kishte vendosur dhe kishte lejuar që diçka nga ato kërkesat të rinisë të Kosovës të realizoheshin dhe 20 nëntorin 1969 ishte një vendim i Kuvendit Krahinës të Kosovës të atëhershme që të lejoj formimin, konstituimin e Universitetit Prishtinës, ndërsa 15 shkurti 1970-s bëhet ai kuvendi themelues i Universitetit Prishtinës, me që rast fillon një etapë e re e zhvillimit dhe edukimit të rinisë dhe të popullit të Kosovës. Prandaj Universiteti i Prishtinës me kalimin e kohës u bë ai guri themeltar i përpjekjeve për liri e pavarësi dhe dua ta citoj rektorin e ndjer, profesor doktor Ojub Statovcin, që na thoshte se pa universitet nuk ka shtet. Kur e ke universitetin e ke shtetin. Ishte një thënie e tij që e mbaj mend vazhdimisht dhe zhvillimet e mëvonshme treguan se nga ky universitet dolën mija kuadro të cilët e avancuan çështjen e Kosovës dhe padyshim që zhvillimet e mëvonshme ky universitet i pat edhe me ngjarje të tjera që krahas edukimit, arsimit, rinia studentëve u vu në balë të përpjekjeve të tjera dhe për të ndryshuar sisteme, siç ishin përpjekjet dhe demonstratat studentore të vitit 1981. Të cilët shënuan fillimin e shkatërimit faktikisht të Jugosllavisë dhe ramjen e asaj dogmes të njohur jugoslave se në atë shtet ekzistonte barazia nacionale dhe përmes atyre demonstratave u demaskua
propaganda jugoslave që popujt e Jugosllavisë jetojnë të gjithë barabartë dhe i kanë të gjitha drejtat. Dhe rinia Kosovës që u ngrit në atë kohë demaskoi atë sistem dhe mbi ato përpjekje mandej vazhduan dhe u intensifiku zhvillimet në Kosovë. Ndërsa ngjarjet që ju i përmendet, ku kam pas fatin unë me shumë kolegë të udhëheqim atë lëvizje, është në një rrethon tjetër kur Universiteti u mbyll, si të themi, kështu pas suprimimit të autonomisë të Kosovës në vitin 1989 dhe u larguan studentët dhe profesorët nga objektet. Universiteti mbijetoi, u organizua në sistemin e njohur paralel dhe ai organizim e mbajti shpresën e popullit gjallë sepse Kosova po mbijeton. Universiteti mbijetoi dhe mbijetoi edhe Kosova. Dhe nga ajo kohë, nga ajo pritje e gjatë, dikur shpërthej vullneti dhe vrulli studentëve dhe i profesorëve. Dhe në tetorin 97-s filloi mandej një lëvizje studentore e cila ishte një pararoje, një lëvizje gjerë çlirimtare që ndodhi në Kosovë dhe kjo mandej përfundon me qershorin e 99-s kur edhe Kosova u çlirua dhe pas kësaj periudhe fillon një etapë tjetër e zhvillimit të Universitetit të Kosovës si një universitet i lirë, por me përpjekje të reja për ngritje cilësisë dhe avancim të çështjes së arsimit. Do të flasim për këtë pjesë, po duhet të ndalim pak te historiku, siç edhe me ju, zoti Hajrixhi, ju keni qenë brumosja juaj e parë ka qenë nga Universiteti i Prishtinës, apo jo? Ndërkohë që pastaj keni kryer studimet edhe në Austri, nëse s'gaboj, dhe tash jeni edhe rektori i një si të themi nëse kushtimisht një universiteti rival, ndoshta në kuptimin e tregut punës, por megjithatë si keni pa këtë rrugtimin e Universitetit Prishtinës gjatë gjithë këtyre dekadave dhe rolin e Universitetit Prishtinës në çështjet jetike për qytetarët, për shtetin e Kosovës? Mendoj se ka qenë një rol vendimtar në zhvillimin e Kosovës. Unë prindin e kom pas veteran të arsimit dhe ju e dini që në bas luftës dytë botërore kemi pas fillimin e shkollave të para shqipe, do të thënë shkrime në gjuhën shqipe. Dhe kemi pas një shkallë të lartë themi të mësëm analfabetizmit, por ka qenë një zhvillim i ulët në këtë pjesë. Bas luftës dytë botërore kanë filluar shkollat e para dhe mandej me hapjen e Universitetit Prishtinës kanë filluar të krijohen kuadrat tona për mandej dhe kështu kanë ndikuar dhe zhvillimin. Do thotë nëse shohim në aspektin statistikor, numri i diplomuarve në jeshtë Jugosllavi ka qenë në relacion me studentët ka qenë më i lartë në Kosovë, në kuptimin e shpejtësisë. Do thotë popullata e ka përshëndet shumë, e ka besu që edukimi është faktor vendimtar në zhvillim dhe ajo kultura, ai besim ende ekziston edhe sot. Është një farë iluminizmi i varë shumë. Eksakt, në këtë pjesë, mirë po faktikisht ka ndikuar shumë që ne të kemi mundësi mandej të pozicionomi, të kemi një dije tjetër, kemi mandej kuadrët tona dhe ne vim në fazën unë kom fillu studimet në 89, që në fakt është faza ku Universiteti i Prishtinës stabilizohet, ka doktorët e vetë të shkencave, ka profesorët e vetë, dhe thjesht është një lloj niveli tjetër i akademisë i cili vazhdon. Në 89 është bërë ndryshimi i kushtetutës, që në fakt unë kam pas fatin në keq që të përjashtohem nga shkolla, një muaj e sa që para se të përfundoj shkollën e mesme. Kemi fillu me Universitetin e Prishtinës, kemi pas mandej mas 2 viteve largim nga objekti, kom pas fatin që diplomoj në sistemin paralel, themi në shkollë, në objekte private, dhe mandej kom pas edhe fatin që t'jem asistent, që është nga 93 në Universitetin e Prishtinës. Dhe thët, të gjitha ato fate, mandej demonstratat, po edhe fati që të pranohet diploma e Republikës Kosovës
në Austri. Dhe qysh 94-ën, unë jem pranu për studime doktoratës në Vjenë, që në fakt ka qenë njëna për njojeve të para të një universiteti, një diplome që është shkru me Republikën e Kosovës. Në fakt ka qenë një lloj mesazhi pozitiv i njohjes, po njëkohësisht edhe një besimit se ne jemi në rrugë të mbarë dhe kemi të drejtë, mandej vazhdimi i demonstratave studentëve, i pozicionimit që ne të besojmë dhe të kemi të drejta tona, 99-ta e kështu me radhë, mandej vazhdon pjesa. Po sido që të gjitha këto zhvillime, pozicioni intelektual, ngritja e kuadrove, kështu me radhë lidhen definitivisht me Universitetin e Prishtinës dhe kontributin e tij në zhvillimin e përgjithshëm të vendit dhe në fakt edhe në lirinë tash që kemi. Edhe pak mbetemi te historiku, profesor, ju si profesor shumë vjeçar. Këtë periudhën e sistemit paralel, sa konsideroni se ka ndikuar kjo periudhë, duke ditur që nuk kanë qenë kushtet optimale për të zhvilluar punën me studentë, sa ka ndikuar kjo punë që kjo periudhë kohore që të ndikojë në cilësinë e mësimdhënies dhe mësimnxënies gjatë asaj kohe? Po t'jemi real, ajo periudhë ishte periudhë mbijetesës, po shumë e rëndësishme. Pikrisht për faktin se arsimi krahas mjekësisë ishin dy komponentet kryesore që e mbanin gjallë jetën në Kosovë. Po sikur mos ishte arsimi, ta quajmë paralel kësaj të gjitha niveleve, atëherë besoj se do t'ishte situata shumë ma e vështirë. Në fakt, ajo masë e madhe të rive, e cila u përjashtu nga shkolla, duke filluar prej nivelit të shkollës mesme, prej në universitet përgjithsisht, ishte një lloj mase e cila duhej të kanalizohej në një drejtim të caktuar, dhe pikrisht universiteti dhe arsimi ishte ajo që ja japi formën në një farë mënyre kësaj mase që mbeti rrugëve. Ky komponent është element i pandashëm që ndikoj dhe prej në rrugën të cilën e zgjodhi Kosova. Dhe sot është një rastësi, por një rastësi e këndshme që po përputhen këto dy data. Data e pavarësisë së Kosovës në shkurt dhe 48 vjetori i universitetit. Prandaj, komponenta e universitetit është një komponent shumë e rëndësishme që rrugtimit të Kosovës për pavarësi ja ka jap komponenten intelektuale. Këto dy elemente janë elementet bazë që e mbritën suksesin e pavarësimit të Kosovës në kuptimin e brendshëm. Pra, normal, organizimi politik, vullneti politik, por edhe komponenta intelektuale e dijes. Dhe në momentin kur arsimi u godit dhe nuk u godit rastësisht. Ne kemi goditjet e para ndaj universitetit i kemi në vitet 1981, në demonstratat e vitit 1981. Dhe nëse ju kujtohet në atë kundër veprimin e forcave jugoslave të atëhershme në fjalorin politik, institucioni që mas shumë t'ju kritiku ishte universiteti. Ishin dy komponente, universiteti të shqiptarët edhe nataliteti. Këto dy elemente që politika serbe ose slave e kohës i kishte parasysh në raport me shqiptarët. Prandej, nisur nga këto konkludime, mund të themi se roli universitetit paralel të asaj kohë ishte shumë i madh. Nëse në aspektin profesional shkencor lihet të dëshirohet, kuptohet në ato kushte, roli i tij është shumë më i madh në aspektin tjetër. Ishte një lloj ushqimi shpirtëror, ta quajmë kësaj, po pse jo edhe intelektual në kushtet e një okupimi të tillë. Ai ishte një institucion mobilizues, ishte një institucion që japte shpresë, ishte një lloj të shprehemi me një fjalor tjetër, një lloj impulsi i cili funksionante, vazhdonte gjithnjë. Prandaj, në këtë kontekst unë e shoh rolin e universitetit si një promotor të gjitha ngjarjeve. Këto e arsytojmë edhe me fakte. Demonstrata e 1 tetorit të vitit 1997 ishte ajo piknisja ku filluan mandena pothuajse të gjitha proceset tjera të rëndësishme që quan në pavarësimin e Kosovës, në organizimin ushtarak, në të gjitha aspektet tjera, në
prezentimin politik të Kosovës në diplomacinë ndërkombëtare. Prandaj, shiquar nga ky element, mund të themi pa kurfar diskutimi se roli i universitetit ishte shumë i madh. Ishte roli i cili mundsoi mbijetesën e Kosovës përgjithsisht në kuptimin simbolik, ishte një lloj ushqimi shpirtëror që i mbajti gjallë, po edhe në kuptimin intelektual ja ofroi komponenten shumë të rëndësishme që lëvizjes Kosovës për pavarësi i kishte munguar me kohë. Prandaj çdo herë universiteti është ai elementi një spiritus movens i këtyre lëvizjeve. Atëherë, profesor, kosovarëve vazhdimisht u ka munguar gjatë periudhave të kaluara komunikimi me Shqipërinë. Edhe në kapacitete individuale di se jeni moti koç, më thonë, në Universitetin e Prishtinës, mirë, po sa ka mujt me u intensifiku ky raport i ndërtimit të relacioneve mes institucioneve, Universitetit Prishtinës dhe universiteteve tjera në Shqipëri, në kuptimin e një rritjes së produktivitetit edhe të rritjes cilësisë dyanshëm. Mendoj që dhe Shqipëri ka munguar Kosova në këtë drejtim, jo vetëm Kosova dhe Shqipëria. Kështu që ka qenë reciproke. Tani ta masim që kujt më shumë e kujt më pak është vështirë nga kjo studio, po megjithatë ka qenë mungesë dyanshme për shkaqe historike, për shkaqe të diktaturës në Shqipëri dhe probleme që ka pasur Kosova në ish Jugosllavi. Për të përgjigjur më drejt për drejt pyetjes tuaj, unë mendoj që duke pasur parasysh që kemi të bëjmë me një kulturë dhe një gjuhë natyrshëm, komunikimi i universiteteve, veçanërisht pas vitit 90, në vitet 90 edhe tutje, ka ardhur duke u rritur, veçanërisht me çlirimin e Kosovës. Kjo ka ndodhur në disa kapacitete, ka ndodhur edhe për shkak të lidhshmërisë që ka njerëzit në mënyrë individuale, lidhshmërisë, kontakteve e kështu me radhë. Pra është natyrshme për stafin akademik të komunikojë. Ne sot patëm një konferencë në Fakultetin Filozofik për pavarësinë e Kosovës dhe natyrshëm kolegët nga Shqipëria disa orë larg erdhën, mbajtën kumtesat e tyre, u kthyen, ishte diçka shumë e natyrshme. Tani problemi është se çfarë duhet bëjmë ne me këtë lloj bashkëpunimi, ku duam të arrijmë. Natyrshëm që edhe Universiteti i Prishtinës, edhe shoqëria jonë, edhe bashkëpunimi universitar me disë dyja vendeve, po edhe bashkëpunimi mes dyja vendeve, akoma si ka dhënë përgjigje kësaj pyetje. Çfarë duam të arrijmë neve me bashkëpunimin universitar? Dhe nga ajo pastaj do të shohim se profesor, përpara ka qenë e kuptueshme ka pas pengesa, po pse tash nuk ka përgjigje? Si kemi dhënë përgjigje kësaj pyetje. Duket mund të jetë shumë, domethënë duket sikur po zbulojmë në nxehtë, po në fakt nuk është kështu. Çfarë duam ne nga bashkëpunimi? A duam neve që të rrisim cilësinë e universiteteve? A duam tash të shkëmbejmë studentët? Çfarë duam të bëjmë këtë gjë? A duam një platformë kombëtare? A duam definitivisht një platformë kombëtare për integrimin në etj me radhë? Pra ka disa çështje që duhet të japim përgjigje që të masim rezultatin. Ne skemi nuk e dim rezultatin e saktë, për shkak se ne nuk kemi një platformë saktë se çfarë duam. Për shembull, qeveritë tona nuk kanë ndarë ende një fond që u dedikohet universiteteve për shkëmbim të studentëve. Nuk është më e lejueshme në këtë, domethënë, moment ku jemi historik të bashkëkohësisë, ku Bashkimi Evropian ndan para, pavarësisht se kush është i pasur, kush i varfër, se kjo ka të bëjë me prioritete, ka të bëjë shumë me para. Ndan para për studentë Kosovës, të cilët shkojnë atje, edhe u paguanin semestri, qeveritë tona si ndajnë para universiteteve për studentët e Kosovës me shkuar në Shqipëri me kalu, domethënë, një semestër dhe anasjelltas, edhe kështu edhe tek universitetet shqiptare në Maqedoni. Po ashtu edhe për stafin akademik. Ti mund të nisësh tani si profesor nga Kosova dhe të shkosh në universitetet publike atje dhe ka mundësi që mos i marrësh parë. Njëkohësisht edhe nga atje këtu. Pra, çështja këtu është që neve duam ta vendosim bashkëpunimin universitar në baza të disa çështjeve themelore që kanë të bëjnë me zhvillimin e kombit. Ka të bëjnë me terminologjinë teknike. Për shembull, në fushat caktuara, si në histori për shembull, në teknologji, në psikologji, në fushat e tjera, duhet krijohen ekipe permanente, të cilët kanë fonde permanente të dedikuar nga qeveria universiteteve, që shkon në linjë me strategjitë e shkencës dhe të cilësisë në mësimdhënie dhe në universitete, të cilët janë permanente që merren vazhdimisht me terminologjinë e caktuar apo me botimet e caktuara. Për shkak se ne nuk kemi luksin që një gjuhë dhe një kulturë të ndahemi, të copëzohemi, të një tekst të botojmë edhe atje dhe këtu. Ndërkohë që mund të punojmë me ekipe interdisciplinare ose një disciplinare, varësisht të tematikës edhe objektivit që kemi, në mënyrë që
të arrijmë rezultate të tilla. Deri tani, domethënë bashkëpunimi universitar ka ndodhur në mënyrë pak domethënë të paformë. Është e vërtetë që domethënë universitetet që i quajnë private, institucionet private të arsimit të lartë, kanë një bashkëpunim të orientuar më saktë, sepse zakonisht këto universitete dinë çka duan. Në sferën publike ne kemi probleme të kësaj natyre. E dyta, kemi probleme me pjesën e shkencës, e cila duhet ndarë nga mësimdhënia, për cilën fola deri tani. Sepse ne nuk ndajmë, në veçanërisht në Kosovë, kemi problem që nuk ndajmë financimin e universiteteve për mësimdhënie dhe për shkencë. Po të shikosh buxheti që vjen nga shteti, ai buxhet është edhe për shkencë edhe për mësimdhënie. Në fakt kjo duhet bërë një ndarje. Universitetet duhet të financohen mbi bazë të performancës tyre shkencore. Përveç mësimdhënëse kur është fjala për ato publike. Sepse studentët e publikut normalisht që marrin financim nga shteti, ka kategori të caktuara nevoje kështu me radhë. Te pjesa shkencore, universitetet duhet konkurrojnë ndërmjet tyre për projektet që jep shteti. Por jo që japin domethënë politikanë caktuar, ato që kanë interesa të caktuara. Në këtë pikpamje, duke mos çiruar fondet për shkencë në Kosovë dhe në Shqipëri, domethënë po edhe aty edhe në Republikën Maqedonisë të këtë drejtim, pavarësisht se më shumë pritet në këtë drejtim nga Kosova dhe nga Shqipëria, ti nuk ke mundësi të bashkëpunosh, se s'mund të thrasësh njerëz nga Shqipëria, ose ata të thrasin ty, për të ndosh ekipe sepse fondet të tilla janë të bllokuara. Nuk ka sepse s'ka qartësi, nuk ka objektiva të qartë. Sa para jep, domethënë sa para janë të dedikuara në buxhetin e Universitetit të Prishtinës për shkencë në vit. Para 10 vitesh kanë qenë më shumë. Universiteti i Prishtinës ka paguar magjistrant, doktorant për punën e tyre, tani nuk ka më para tilla. Buxheti është i reduktuar në këtë drejtim. Në këtë pikpamje, duke mos e ditur çfarë duam realisht, kemi të vështirë ta mbasim produktin final që të bashkëpunimit universitar. Zhvillime pozitive ka, por mendoj që kemi nevojë për një hop cilësor në këtë drejtim. Zhvillime pozitive ka, po Universiteti i Prishtinës vazhdimisht, sidomos viteve të fundit, është shoqëruar me mjaft probleme, qoftë reale, qoftë sajuara. Kemi pasur vazhdimisht protesta për politikat që edhe të këtij universiteti, po ashtu tash kemi edhe disa probleme tjera, raportet e Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në raport me rektoratin e Prishtinës, e Universitetit Prishtinës, fani, qysh me te kalu këtë situatë, ose ku është problemi që me ardhur deri te zgjidhja? Po tash pas lirisë të Kosovës edhe pas pavarësisë Kosovës, normal që kërkohet një dinamik tjetër e Universitetit Prishtinës. Gjithë pajtohemi që Universiteti i Prishtinës ka pas një mision historik, ka prodhu kuadrin, ka prodhu proceset që e kanë çu Kosovën drejt transformimit dhe pavarësisë, dhe këtë mision historik e ka evident. Prandaj tash pas lirisë, pas pavarësisë, Universiteti i Prishtinës duhet shndrohet në një promotor të zhvillimit, të arsimit në përgjithësi në Kosovë. Nuk duhet të kënaqemi se jemi më së miri nga hapësira shqiptare edhe në rangime ndërkombëtare apo diçka, se kjo është evidente. Universiteti i Prishtinës ka cilësi, ka nivel, por kjo nuk është e mjaftueshme duke e krahasu për shembull edhe me vende tjera të rajonit. Themi, hajde ato hapësirën e Jugosllavisë, ku janë universitetet e Ish Republika të Jugosllavisë, apo ku janë universitetet evropiane që ka studiu, ka doktoru Edi. Dhe ne në këtë element, kur shiqojmë, me të vërtet nuk jem në një fazë të voleshme, në një fazë të mirë. Unë jam që 18 vite pjesë e universitetit si staf akademik e Universitetit Prishtinës, dhe të them që nuk është për krah sa duhet Universiteti i Prishtinës, po edhe shpesh përmes ligje dhe akteve rregulative është centralizuar Universiteti i Prishtinës që me pas mundësi të kontrollit politik më të lehtë. Dhe kjo veprimet e fundit moshtit, a janë përpjekje për kontroll politik apo mungesë e guximit dhe menaxhimit brendshëm, edhe dikush tjetër vjen e merr situatën dorë? Unë thashë kam pa universitetin si ka funksionuar edhe para luftës dhe si ka pas autoritet senati, si ka pas autoritet rektori,
dhe si është zgjedh ai, si një figurë autoritative e autoritetit lartë akademik ku disa fakultete e kanë nominuar dhe në fund është zgjedh dhe ai ka qenë njëri me integritet lartë dhe njëri që ka pas vizion. Dhe tash baza e zgjedhjes një rektori për shembull është e koncentruar në 3 apo 5 vota, 5-6 votat në një këshilli drejtues, i cili në shumicën e rasteve është tregu që nuk ka vepruar si duhet. Dhe padyshim që politika duke tentuar që duke shfrytzuar aktet ligjore, nenet e posaçme që ku nuk shkon situata mirë, ajo normal që ndërhyn dhe ndërhymjet i ka çdo herë kur deklarohet, i ka nga aspekti gjëja për të mirë të universitetit, sepse nuk po arrin të performon si duhet. Është evidente që edhe menaxhmenti ekzistues ka pasur ngecje. Ngecje në çka? Bën pak më konkret në fund. Çështjet e menaxhimit janë pa që dojnë një qasje dhe një dinamik më të zhvilluar, me dinamik më të theksuar. Është një pakënaqësi që është shfaqur në vazhdimsi me procedurat e rekrutimit stafit, mandej procedurat e investimit në kërkime shkencore, në investime kapitale, mungojnë fakultete, mungojnë objekte, ndërsa numri studentëve është i madh, mungon staf akademik i ri që universiteti ka nevojë, ndërsa menaxhmentet nuk arrin një konkurs ta përfundojnë si duhet, lere mo të sigurojnë staf të ri për universitetin, secili fakultet ka nevojë të paktën për 50 staf të ri, profesor ose asistent, dhe kjo jo vetëm tek fakulteti që e drejtoj unë, po të gjitha fakultetet, ndërsa pengesat vinë, menaxhmenti s'është funksional për t'i realizu këtë interesa për universitetin, arsyet ndryshme na bllokoi Ministria Financave, jo s'po mundem, jo s'po mujmë me rekrutu se s'po plotësohen kritere, jo çështje domethënë gjatë rrugës, gjejnë as çështje të tilla saqë e pamundsojnë stafin e ri të cilët diplomojnë, doktorojnë në Evropën perëndimore dhe më lart dhe nuk kanë mundësi të bashkohen Universitetit Prishtinës. Dhe gjitha këto tmeta janë evidente edhe tek menaxhmenti ekzistues. Tash raportet masht menaxhmentun nuk i përkas menaxhmentit të UP-s në nivelit qendror publike dhe dhe normal që tash përplasit që janë krijuar tek një udhëzim administrativ, unë e kam thënë edhe në kolegjiumin e dekanëve që po performonte si duhet menaxhmenti i UP-s, rektori aktual, nuk do të kishte nevojë që masht të sjellë një udhëzim që do të rregullonte çështjet akademike dhe ky është një fakt. Është i kriju hapësinë, është. Po normal që ti kur nuk e kryen detyrën si duhet në bazë të statutit, në bazë të ligjit dhe kur keme ndoshta të them me 10 ankesa të stafit që i bëhet e padrejt, ato ankesa drejtohen në institucione. Kur ke ankesa edhe nga monitorues të ndryshëm që bën të universitetit, qoftë nga faktori ndërkombëtar, qoftë edhe nga shoqëria civile, dhe gjitha këto evidentohen nga institucionet dhe normal që ministrat, kushdo që tjetë, i shfrytëzojnë këto elemente dhe të ndërhyjnë. Une personalisht kam pa një dëshirë, një vullnet të ministrit të ri dhe të qeverisë të re që të punoj, të ndihmoj Universitetin e Prishtinës. Unë mendoj që kjo... Mua me ndërhy. Po tash, ndigja, se cili pozicionet që i ka, nuk janë përjetshme, se cili duhet ta kuptoj. Në rast se nuk arrin të performoj si duhet dhe nuk arrin të zgjedh problemet brenda shtëpisë të vet, atëherë do të reflektoj se cili person, unë qof kush do tjetër që tjetë në udhëheqjet menaxhmentit. Edhe unë nuk bëhna si të tham avukati njerit apo tjetrit, unë mendoj që universiteti e meriton që të qeveriset, që të udhëheqet në mënyrë më të dinjitetshme. Njëkohësisht e meriton që edhe shteti, edhe qeveria të kujdeset më shumë, të mos ndërhyjë në çështjet po dhe financiare, ta ndihmoj universitetin, ta alokoj buxhet më të madh edhe për rekrutim të stafit të ri,
edhe për mbështetje të hulumtimeve shkencore dhe investim në publikime, në botime, të cilat janë shumë të nevojshme për universitetin dhe normal që mandejt kërkoj edhe llogaridhënie edhe më shumë përgjegjësi edhe nga stafi. Dhe, profesor, me të njëjtën çështje edhe me juve do vazhdoj U desha të theksoj problemi themelor që ka Universiteti i Prishtinës, po besoj edhe Universitetet e Republikës, është çështja e decentralizimit. Domethënë universiteti është shumë i centralizuar. Nëse ju do të jeni në menaxhment të një fakulteti, do të shikoni që kompetencat tuaja për të vepruar janë shumë vogla në raport me stafin, në raport me shumë çështje tjera. Nëse ne nuk arrim që të çojmë problemet dhe strategjitë dhe politikat tek departamenti, atëherë ne nuk kemi bërë asgjë. E para kjo. Ky problem është i kombinuar me kapacitetet e vogla menaxheriale që domethënë përgjithsisht ka treguar të ketë universiteti i viteve të fundit. Ne kemi nevojë për një shkollë 3 menaxheresh, të cilët kanë një mentalitet tjetër, të cilët vendosin të cilët duhet vendosin realisht të udhëheqin njerëzit që menaxhojnë. Edhe jo disa fikse ide të tyre që me cilat vinë në krye të universitetit për x arsye. Duhet që çu shme adresu problemet. Problemet mas pare adresohen duke folur me njerëzit. Në fakultetin filozofik kemi një masë të madhe njerëzish, nuk ta them me përgjithësi tani, po e di për departamentin të cilin bëj pjesë, 100% e njerëzve kanë të paktën një shkollim të tyre, një nivel të tyre të shkollimit e kanë njerëzit vendit. Ka kapacitete enorme. Jo pse ata që u studiojnë vetëm në Universitetin e Prishtinës nuk janë domethënë të mirë kështu me radhë, nuk jam larg kësaj. Po e kanë fjalën që janë njerëz që kanë kontakte ndërkombëtare, të cilat janë pjesë e rrjeteve ndërkombëtare, të hulumtimeve e kështu me radhë. Ne nuk po bëjmë asgjë që domethënë këto kapacitete enorme të kanalizohen siç duhet dhe të prodhojmë realisht shkencë. Edhe jo domethënë gjoja shkencë me disa platforma kështu me radhë. Realisht duhet lënë departamenteve kompetenca dhe buxheti që ata të planifikojnë të ardhmen e tyre vetë. Janë dy gjëra që e caktojnë drejtimin e një universiteti, mendoj unë. E para, veçanërisht në kuptimin e cilësisë më së dhe në shkencë, produkti shkencor. Një, shteti me prioritete veta shkencore dhe 2, tregu. Domethënë, nëse shteti nuk ka para për prioritetet e veta dhe nëse nuk lejon që ti jesh kompetitiv në treg, atëherë si është e mundur që zhvillohet një departament? Mund vini në departamentin të cilin janë pjesën ose secilin departament të fakultetit filozofik dhe të shikoni që sa cent ka për konferenca gjatë vitit. Sa mundësi ka që të menaxhojë vetveten. Sa ide ka, do të shikoni, bisedoni me njerëzit, edhe sa pare ka për ata. Një menaxhment i një universiteti siç është UPO-ja mbi 50.000 veta, llogaritet me sa parë sjell në universitet. Dhe jo me çështje të menaxhimit ditor që u takon fakulteteve ta bëni gjë të tillë. Nga kjo anë duhet që të kemi decentralizim të kompetencave ku dekani të jetë përgjegjës për menaxhimin e krejt stafit deri në lidhje apo të shkëputje të kontratës. Është e vërtetë që menaxhmenti aktual ka pasur disa iniciativa në këtë drejtim, por eventualisht se s'mund ta mohoj këtë, po ato janë të pakta dhe natyrisht që kjo del edhe jashtë menaxhmentit aktual, i përfshin ata, po është edhe raportin me ministrinë, po ashtu, neve duhet të decentralizojmë arsimin e lartë të drejtim. Në mënyrë që të thithim fonde, në mënyrë që po ashtu të lidhem që të universiteti të plotësojë edhe pjesën tjetër. Përveç mësimdhënies edhe shkencës të bëjë shërbime për publikun. Nëse nuk ndahet kontrata profesorit dhe nuk mundet dekani që të ndërtojë një kontratë profesori, nëse ka një profesor që merret me ulëmtime, të merret vetëm ulëmtime, por patjetër duhet të merret me mësimdhënie, atëherë ne nuk kemi arritur asgjë. Këto janë çështje që menaxhmenti duhet të çojë përpara. Aty domethënë kanalizohen energjitë e reja të njerëzve të cilët realisht janë të ndrydhura, sillen para universitet dhe bëhet shkencë reale, sepse lidhesh me pjesën europiane e cila të arrit traditën shkencë, që edhe ashtu e kemi të vogël. Po. Profesor, dihet se në Kosovë tash kemi disa universitete publike dhe shumë universitete private, njërin prej tyre që reprezentoni edhe ju. Njërit keni edhe një, me sa di keni edhe një dek të universitetit, kolegjit juaj edhe në Hungari. Sa konsideroni se kjo ndikon në rritjen e konkurrencës nëna universitetit dhe sa është e dobishme kjo për kuadrët e reja që dojnë? Po, faktikisht ne kemi ky emocioni që thamë dhe pjesa e zhvillimit rrethanave që kanë qenë në Kosovë, ka qenë edhe iniciativa që të krijohet diçka në fillim të viteve 2000. Dhe çka ka qenë iniciativa të krijohet diçka që mungon në universitetin atëherë
të vetëm publik që ka qenë Universiteti i Prishtinës. Për shembull, të ofrohet studime në gjuhën angleze, të cilat kanë mungu. Mandej ka pas mungesat të disa studimeve të reja, që ka pas kërkesë tregut dhe reagimi ka qenë më i ngadalshëm. Dhe ne kemi shfrytzuar këtë mundësinë që me iniciativa private të kemi mundësi ta redukojmë bürokracinë dhe të reagojmë shpejt ndaj nevojave dhe kërkesave të tregut të cilat kanë qenë. Qoftë për mekatronik, qoftë për shkollat biznesit, qoftë për planifikime urbane, shumë pika tjera, dhe ndërkombëtarizimi për neve ka qenë tema kryesore, roli jonë kryesor në këtë 17 vjeçar që ne kemi punu. Dhe natyrisht në këtë ndërkombëtarizim pika parë ka qenë që ne të krijojmë një marrëveshje bashkëpunimi me shumë universitete në botë, duke sjell këtë praktikat e mira të universitetet ndryshme nga Evropa dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe besoj që na kemi realizuar mjaft mirë këtë proces. Strategji tjetër ka qenë që ne të ndëlidhëm edhe me vendet të cilat nuk e kanë njohur Kosovën. Dhe të vendet e Bashkimit Evropian, vendet tjera nga Azia, e kështu me radhë, dhe aty kemi arrit shumë sukses që përmes diplomacisë publike, akademike, ne të jemi në relacion edhe me këtë pjesë. Pjesë tjetër ka qenë qasja e një ndërmarrësie dhe mesazhi që në institucionet të arsimit duhet krijohet një lloj proaktiviteti brenda vetë stafit akademik, departamentit, fakultetit dhe vetë universitetit. Dhe me që ne jemi institucion privat, ne s'kem nevojë të presim për financa, por ne duhet vetë të financohemi, të inovojmë, të promovojmë. Dhe kjo ka qenë edhe një mesazh në atë kohë kur unë kam themelu BT-n edhe nga kryetari i Parlamentit të Evropian, i cili thotë se ne duhet ta integrojmë iniciativën private në arsimin e lartë, për shkak se shteti nuk do të ketë buxhet mjaftueshëm në të ardhmen për të financuar gjitha kërkesat që vinë dhe janë kërkesë për arsimin e lartë. Prandaj kjo ka qenë edhe një pjesë që ne jemi në një vend ku buxheti është i ulët, ne duhet të fillojmë të krijojmë një shkallë më të lartë të proaktivitetit ndërmarrësisë për të reaguar në pjesë dhe është vërejt që ne tash në fakt ne kemi mundësi të financojmë edhe 700 staf brenda vitit, që në fakt është një lloj bare, po njëkohësisht edhe një mundësi për të reaguar dhe për të përformuar. Mandej pjesa tjetër është edhe integrimi në mekanizmat edhe asociacione shoqatat shkencore, profesionale, kështu me radhë në botë. Për shembull, me që ne kemi një qasje më të lehtë për të reaguar edhe në pjesën e financave dhe mobiliteti, transporti, udhëtimi e gjëra tjera, ne kemi qenë mjaft aktiv në këtë pjesë. Për shembull, antarësimin e Organizatën Evropiane për Cilësi, ku Kosova tash e ka ulsen e vet, ose antarësimin e Asociacionit Botëror të Inxhinierisë, ku Kosova tash e ka ulsen e vet. Pikërisht, do thotë një angazhim ka qenë proaktiv sepse nuk kemi nevojë të pyesim dikon për bileta ose për udhëtime, kemi pas mundësi, kemi vrejt, është një ska burokraci dhe reagohet. Do thotë natyrisht është një moment shumë i rëndësishëm i pozicionimit të vlerave në vendimarrje, do thotë ki një pozicion përfitimi apo ki një pozicion të kësaj, ose gjana të ndryshme, dhe në këtë fazë është edhe hapja e zyrave dhe qendrave jashtë vendit, dhe të Vjena, Budapestin herën e fundit, në mënyrë që ne të kemi një lloj njohje themi të aktivitetet tona të Kosovës edhe jashtë vendit. Dhe kjo është një lloj angazhimi që ne kemi bërë dhe jemi duke bërë vazhdimisht në mënyrë që pak a shumë të shtyjmë disa proceset të cilat mandej në fund benefitojnë. Për shembull, përmes shoqatës shkencore të inxhinierisë, ne tash kemi të drejtë të organizojmë konferencat e tyre shkencore në Kosovë. Kosova është organizatore, të gjithë shkencëtarët që merren me atë fushë vinë dhe publikojnë në organizimin tonë, kështu që ne fillojmë edhe të bëhemi si pjesë e aktivitete ndërkombëtare. Dhe kjo është ajo pozicioni edhe pjesat që dhe faktikisht ndikon. Përmes këtyre qendrave ne kemi arritur edhe të ngrisim kapacitetet tona edhe për doktorat. Dhe më thëmë, me që ne nuk kemi pas mundësi të ofrojmë studime doktoratës, atëherë bashkëpunimet na kanë mundësuar që ne dërgojmë me 10 staf dhe student çdo vit jashtë vendit për të kriju doktorantë, të cilët mandej po kthehen dhe po kontribuojnë edhe tek ne, po edhe
në Kosovë. Dhe ka ende shumë çka për të bërë dhe po megjithatë ka pas një përformim gjatë këtyre. Me që jemi nga fundi dhe kam një intervistë, ndërkohë, doja veç për kuriozitetin e shikuesve, është vërtet që konferenca ndërkombëtare e filozofisë me rastin e ditës botërore të filozofisë është përkrahur nga rektorati me vetëm 200 euro. Herën e fundit? Po, ne kemi dërguar një shkresë që ta mbështesin, ta përkrahin këto aktivitetet shkencore dhe ta i kanë nda vetëm kaq mjete. 200 euro? Po, është kjo për vitin e kaluar, edhe si vjet kemi kërkuar më shumë që të përkrahet. Si fakultet ne në vit 4-5 të paktën konferenca i organizojmë, ndërsa mbështetja është minimale. Shumica e njerëzve që vinë nga jashtë vinë edhe nga aspekti i dëshirës për të bashkëpunuar edhe vullnetit, dhe shpesh ja arrijmë që nga miq, nga njerëz ta ndihmojnë këtë aktivitet që në vendosje. Ka raste kur i dërgojmë edhe në qendrën e studentëve, profesorët e UJ, dhe kjo është një qasje që me të vërtet duhet të ndryshoj. U përmendu se sa fonde ndahen për këto aktivitete shkencore, njëra anë kërkohet nga stafi që të botoj, të publikoj, në tjetër anë nuk mbështetet as pak. Edhe kur stafi vetë publikon, boton, mandej nuk ka as motiv, sepse nuk ka përkrahje. Megjithatë, ne mendojmë që kemi obligime ndaj ndaj vendit, ndaj shtetit, ndaj universitetit. Është e nevojshme që intelektualet, profesorët universitarë të mos heshtin, të dalin, të flasin, të diskutojnë, të marrin pjesë në debate publike dhe të shfaqin këto probleme që i ka arsimi lartë, edhe të ndikojnë edhe tek vendimarrësit, që vendimarrësit ta kanë një qasje më të re, më ndryshe nga aspekti arsimit në përgjithësi, po me theks posaçëm arsimit lartë. Edi i përmendi sukseset e veta nga një këndvështrim i organizimit, një student, një staf i Universitetit Prishtinës që e ka pa se çka i mungon institucionit publike, mbi këtë bazë ka ndërtuar një universitet shumë të mirë, shumë prestigjioz në Kosovë. Ky është një shembull se kuadrat e këtij universiteti kanë bë bum edhe në aspektin e organizimit brendshëm, po edhe jashtë universitetit. Nevojitet një mbështetje dhe normal që potencial ka të mjaftueshëm. Shumë shkurt, profesor, për shkak se kam lidhur dhe kemi hyrë brenda terminit, janë dy konflikte në lidhje. Shumë shkurt. Po të qemi real, shkurtimisht, universiteti ka reflektuar realitetin politik në Kosovë. Prej asaj fazës që përmendëm ku është konsideruar një institucion i idealizuar, në fazën e pas luftës ka qenë reflektim i realitetit në Kosovë. Ashtu çfarë kanë qenë të gjitha zhvillimet tjera, mirë po nas duhet të pajtohemi me këto. Universiteti duhet të jetë promotor, duhet të jetë bartës i ideve, duhet të jetë kreativ. Dhe ndoshta problemi kryesor për arsye se nuk ka shkencë pa buxhet. Ky është parimi kryesor. Mandena projektet i mungojnë universitetit. Universiteti në sajë të centralizimit, kur është bëa i centralizim, është mendu që të ndalohen keqpërdorimet. Mirë po ka kalu në ekstremin tjetër. Në emër të ndalimit të keqpërdorimeve eventuale është bërë një gabim tjetër. Është ndërprej iniciativa e njësive akademike. Njësit akademike nuk kanë gjirologarit vetën, që e kanë pas para luftës. Dhe rasti konkret, t'jemi ma konkret. Për shembull, fakultetet të cilët kanë veprimtari ku mund t'japin kontributin e tyre përmes projekteve, fakulteti teknik për shembull, fakulteti shkencave natyrore, nuk kanë interes për arsye se ata nëse konkurrojnë me një projekt ku do të ofronin shërbime profesionale, për shembull me kryer ndonjë projekt fizibilitetit, ndonjë laborator ku do t'i bënin ekspertizat e caktuara, për shembull
kimia ose ndonjë fakultet tjetër, atëherë ata nuk kanë interes për arsye se ato mjete që do t'i gjeneronin shkojnë në një buxhet të përbashkët dhe nuk ju rikthehen atyne, ose ju kthehen në një formë që ata nuk kanë qasje to. Prandaj mungon kjo iniciativë në emën të centralizimit, pengohet kreativiteti, pengohet ecja. Ka shumë për të diskutuar për këtë çështje dhe nuk mjafton vetëm një emision. Tani në lidhje të drejt për drejt, nga Zvicra kam kolegun tim, kryeredaktorin e RTK-Treshit, Ridvan Berishën, i cili me rastin e Festës Pavarësisë do të realizoj një intervistë me një veprimtar të çështës kombëtare qysh në kohët e para vitit 89 atje. Ta ndjekim Ridvan, apo më dëgjon? Përshëndetje, mi mbrëma këtu nga Zvicra, një vend ku vlerësisht mund të them se Donat është një mohall e vogël, një lagje, si me thonë, e Prishtinës, e kryeqytetit të Kosovës, ose një lagje përgjithsisht e Kosovës, nga fakti, po e them figurativisht, sepse janë mbi 350.000 shqiptarë që jetojnë ose kanë emigruar, kanë qëndruar dhe jetojnë ende në Zvicër. Sonte të ndëruar shikues dhe jo panelistë të ndëruar, musafir të kolegut Syla, jemi këtu në Zvicër për të diskutuar me një personalitet në frymen e jubileut të pavarësisë së Kosovës, një veprimtar i çështës kombëtare, diplomat aktual i Republikës Kosovës këtu në Zvicër, zotin Mustafa Xhemali. Faleminderit, mirëmbrëma, zoti Xhemali, e thash në fillim sepse është si mohall e vogël e Kosovës, e Prishtinës, ka shumë shqiptar, në cilën do pjesë të qytetit jemi këtu në Bazel, po në cilin do kanton, realisht mund të përballesh me shqiptarë që kanë profesionet ndryshme, së fundi është inkurajuese dhe rinia, që është mjaft e integruar dhe që aktivisht është të përfshirë në jetën publike zvicrane këtij shteti. Por tema e sonte zoti Xhemali është jubileu i pavarësisë së Kosovës dhe vjetorit. Po e nisi këtë bisedë me shkas me juve nga fakti se ju keni qenë i përndjekur politik. Dhe ajo periudhë e përndjekjes suaj, sikurse edhe shumë shqiptarëve të tjerë, ka lënë gjurmë, sikurse ka lënë edhe përpjekje për sakrificë kundër regjimit të kohës. Çfarë do të thëni ka sot për ju, si përndjekur politik, jubileu i pavarësisë së Kosovës? Faleminderit që për ftesën dhe mirëmbrëma juve, mirëmbrëma nga teleshikuesve të gjithëve dhe panelit atje, ju dëshiroj punëtar dhe sigurisht një diskutim të frytshëm për këtë përvjetor të rëndësishëm të shtetit tonë, një përvjetor i cili e ka një dekadë, po pas një dekadë nuk vjen as e dyta, as e treta, as të tjera. Natyrisht se që të krijohet një shtet në shekullin 20, ne që shekullin në shekullin 21 praktikisht zhvilluar. Është një ndër ato ngjarjet më të rëndësishme, jo vetëm për veten, por edhe botërore. Po për rendin ndërkombëtar, po. Kjo dëshmuar dhe praktikisht po dëshmohet edhe më tutje sepse shtetet të tilla të cilat popujt të ndryshëm që tentojnë, që dëshirojnë, që mund e kanë të drejtën sigurisht të krijimit të shteteve, edhe sot e kanë mjaft të vështirë për ta krijuar shtetin. Vetëm nga kjo pikpamje po të nisemi ne si popull edhe si shtet, ne duhet të krenohemi. Çdo më thënie ka kjo datë e rëndësishme padyshim për popullin e Kosovës në vlerësimin tuaj? Po, unë mendoj kështu se shteti është i krijuar, po shteti duhet të ndërtohet. Ata të cilët mendojnë, sigurisht që ka që mendojnë edhe prej të tjerëve, kështu që e kemi krijuar shtetin dhe duhet të kemi të gjitha sot, duhet të harrojnë atë logjikë, sepse nuk ka mundësi, shteti duhet krijohet dhe ne jemi sigurisht që jemi edhe poshijës, jemi krenar, sepse kemi një shtet i cili tash njihet nga 115 vende të botës dhe se në një numër të madh organizatash ndërkombëtare është i pranuar dhe sigurisht që do të kemi mundësi që me këtë përvojë që kemi 10 vjeçare me kushtetuar do të lëvizemi përpara më me shpejtësi. Sigurisht. Zvicra është specifik e veçantë, një shtet i cili në ka njohur që ditët e para të
të pavarësisë sonë edhe të shpalljes pavarësisë dhe ne si dy shtete kemi marrë të shkëlqyeshme bilaterale, cilat janë të zhvilluar dhe më të tje me mundësia më të mëdha. Si ishi për ndjekur politik. Më rikthani në vëmendje periudat e kohës, kur nuk ishte numri i madh i shqiptarëve që po përballeshin me regjimin e kohës, por ishte padyshim një lëvizje e çmuar, sot u shënua edhe për vjetori i themelimit Universitetit Prishtinës. Universiteti Prishtinës padyshim që ka luajtur një rol substancial, fundamental në krijimin e shumë lëvizjeve tjera që me vonë më tuan edhe lirinë e Kosovës. Ju si ishi për ndjekur, që mund të ktheni në vëmendje nga rrethonat e kohës, a e kishit e imagjinuar se mund të vijë kjo ditë? Në fakt, po them nga kjo që tha në fund, nuk i kemi imagjinuar si general se do të krijojmë shpejt, kaq shpejt shtetin. Kjo është realiteti që e kam përjetuar vazhdimisht me gjithë ata shokë, kolege, bashkëpunëtore, bashkëftarë, praktikisht nuk i kemi menduar që kaq shpejt mund të vi liria, pavarësia dhe të krijohet shteti. Kjo është e vërtetë. Pavarësisht sakrificave që janë bërë përpara dhe natyrisht se si rezultati gjithë sakrificave të gjeneratave të vazhdueshme, të cilat janë përpjekje për liri dhe pavarësi dhe shërim kombëtar, është ky vjetor si rezultat i një shteti i cili është i konsoliduar. Unë e shoh nga knej... Ka nevojë matutit e konsolidohet? Edhe si diplomat sigurisht që ka nevojë, po unë e shoh raportet e shteteve këtu dhe me shtetin e Kosovës. Si shqit sot Kosova në sytë jo si diplomat, sot Kosova si shtet në sytë e diplomatëve që ndani takime në ndryshme? Po, natyrisht, ata bojnë disa krasime. Për shembull, një krasim e bojnë se në raport me kohën e kaluar që janë njoftë shtetet e ish Jugosllavisë. Po? Ne kemi lëviz më shpejt se sa shtetet tjera. Për shkak se ne kemi pasur ndikimin e tillë se na nuk kemi pranuar më njëherë në grup, siç e pranuan shtetet tjera, po në raportin bilateral me shtetet. Kjo është më e vështirë, më e rëndë. Megjithatë, atë shikoj shumë me optimizëm zhvillimet që në Kosovë, pavarësisht ne që ka probleme të ndryshme natyrisht në rrethonat e tilla që shkalojmë, po është një përvjetor, por një javë të rëndësishëm duke parë gjitha ato lëvizje të kohës, ku ishte pjesë edhe ju. I jashtëzakonshëm, them ato gjitha përpjekjet që janë bërë nga gjeneratët e ndryshme, nga lëvizjet e ndryshme tjera, kjo është një kurnozim. Të ishte një përvjetor edhe më i rëndësishëm, po të ishte sot Kosova antare e OKB-s, siç kërkon me vendosmëri ambasadorja sot me Amerikanin Nikki Haley dhe me të shumë që ka Kosova aty, për jashtë rusët e kinezët atje, por ajo do të ndodhë. Do të ishte po ashtu një përvjetor i rëndësishëm të kishte një zhvillim ndoshta ekonomik më të qëndrueshëm, një shëndetësi dhe arsim, sigurisht edhe sundim të ligjit, tema këto, por ç'mund ta ktheni në vëmendje zoti Xhemali nga rrethonat e kohës, nga lëvizja ilegale ku që edhe ju i përfshit. Lëvizja ilegale ka pas rëndësinë e jashtëzakonshme për shkak se e ka marrë kontinuitetin e vet të përpjekjeve për lej. Janë burgos, janë vrarë me dhjetra, qindra deri te sa ka ardhur gjendja, situata ose koha për luftë frontale me ushtrisë të Kosovës. Ato gjitha periudat e skaluarës deri në atë kohë e kanë dhënë kontributin e veçantë, të gjitha. Pavarësisht se çfarë forme, mënyre kanë qenë dhe kanë dhënë edhe kanë pasur synim këtë. Prej lëvizjeve ilegale, prej lëvizjeve paqësore, tretë lëvizja paqësore që ka qenë para marrjes së armëve të ushtrisë të Kosovës, që u morën si një gerilë, një guerilë e cila më e famshme në botë. Të kauzës ishte bashkimi me Shqipëri, po rrugës? Pastaj është çështje tjetër. Në fakt në vitin 1981 është bëm ndryshe dhe bëm mirë, besoj. Është një koncepti prej 81-shës, demonstratat të famshme që ne dojmë republikë dhe a me Jugosllavinë, a pa Jugosllavinë nuk kishte problem. Është ka qenë edhe parolla e famshme që në atë kohë se jam e atër, jam e luftë. A i bisedoni shpesh ato ngjarje me mes tuaj? Po, kur kemi ndonjë kohë dhe mundësi me kënaqësi edhe me nostalgji sigurisht, po, edhe me dhimbje. Zoti Xhemali, edhe për fund me qenë si jemi këtu në Zvicër, në vendin ku, si me thonë, është një
folje e jashtëzakonshme e shqiptarëve një adresin e thonë ndoshta i dyti i shqiptarëve për shkak të emigrimit dhe numrit madh të tyre që jetojnë këtu në Zvicër, duke parë edhe kontributin e tyre në dekada, në vitet të nënshme. Dhe sot në kohë që po bëjmë këtë intervistë, roli i tyre pa diskutim është mjaft i rëndësishëm gjitha pikpamjet. Si e shihni këtë rol të konkretizuar në këtë 10 vjetar? Diaspora në Zvicër ka qenë diaspora me fuqishme edhe për ka luftëtarët që ka dhënë dhe politikanët që ka dhënë, dhe sot dhe edhe në udhëheqjen e pjesë e mirë e tyre, po edhe për ka organizimi financiar që kanë bërë. Pavarësisht fondeve, kontove e tjera dhe kanë shumë luftë dhe janë përdorur për luftë, sigurisht. Pjesa më e madhe edhe mërgjimtarëve e kanë dëshmuar se gjatë luftës ata kanë qenë të gatshëm të japin çdo gjë. Tash është koha, madje edhe më herët ka qenë koha që të ofrohet mundësia edhe nga shteti ynë që në ato kapacitete që ka që të lihet hapësirë për ndërtimin e shtetit nga diaspora, nga aspekti ekonomik. Tash patriotët pandllajnë ata cilët kanë mundësi të hapin vend pune, kanë mundësi të hapin biznese në Kosovë dhe shteti ynë duhet të bëjë më shumë këto vitet e ardhshme, veçanërisht në bizneset cilat Zvicra i ka diku rreth 5.000 biznese që udhëhiqen ose janë pronar barabartë ose bashkë të tjerët në Zvicër. 5.000 biznese në gjysma prej tyre me marrë pjesë atje është diçka jashtëzakonshme për shtetin e Kosovës, po shteti për mendimin tim ka vënë mjaft për këtë çështje drejtash, po mendoj se duhet të hiqen gjitha taksat dhe të krijohet format praktike të gjinit formë të tillë që ata të marrin pjesë drejt në ekonominë edhe ndërtimin ekonomik të vendit. Të falenderoj që gjetët të kohë, të jesh me mua sot këtu në Zvicër. Nesër është ceremonia e mbajtjes këtij përvjetori të rëndësishëm në organizimin e ambasadës së Republikës Kosovës në Zvicër. Do të jemi aty për ta transmetuar, besoj, edhe drejt këtë ngjarje, sikurse çdo vit. Jemi në fund krejt fare. Ambasada bashkë me ambasadorën, natyrisht udhëhequr nga ambasadorja në zonën e Brejtës, ka bërë një plan të veçantë deri në qershor, por gjitha në shumë banë investime që do të mbahen në kuadër të përvjetorit të 10 vjetorit të pavarësisë Kosovës. Kemi pas disa, nesër kemi pritjen diplomatike, ku do të marrin pjesë 250-300 vetë diplomatë të ndryshëm të gjithë botës. Dhe pastaj në Qyri është një manifestim tjetër. Ka të që ka shqiptarë, të gjitha kantonet ka organizime, kulturore, argëtuse, e të tjera të bojë festiv. Të gjithë festojnë dhe natyrisht edhe urojnë të gjithë dhe vjetorin e pavarësisë. Dhe faleminderit që keni ardhur ta përcjellni edhe ngjarjen e nesërme. Faleminderit shumë, zoti Xhemali, bënë në hyrje për djeket të huaj, shkasin që kishit për të dhënë të intervistë të shkurtër. Faleminderit shumë. Gjithashtu, faleminderit. Do na të kaloj linjën pa humbur kohë të ju, natyrisht duke përshëndetur mbarvajtjen e këtij debati kushtuar themelimit të Universitetit Prishtinës, ngjarjet që pasuan me vonë dhe rëndësinë pa diskutim të madhe që ka jubileu i pavarësisë së shtetit. Faleminderit shumë. Atëherë, faleminderit shumë Ridvan për këtë intervistë. Njëherë falenderoj edhe gjithë panelistët e ftuar këtu në studio për 48 vjetorin e Universitetit të Prishtinës. Njëherë të uroj gjithë shikuesve të emisionit Target të 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës dhe me kaq po e përmbyllëm këtë emision. Vazhdoni të na shkruani në Target Vizra RTK apo ashtu në faqen e RTK-s në YouTube RTK Stream. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.